Eshar, ndërkohë regjia më ndihmon pak me mbulimin nga bashkëshorti i zonjës Murseli në varrim. Zotë Rezi, duket pra në këto pamje që ne do të shfaqim tani gjatë ceremonisë së varrimit, janë këto pamje që po shohim. Naim Murseli duket i qetë në disa momente, teksa më pas ka shfaqur edhe shenja agresivitetit, themi, ndaj media. Çfarë lexoni ju në këto veprime të tij? Edhe ky lloj gesti që mund të themi që ka qenë agresiv ndaj, në fakt edhe kjo është njëri nga shenjat apo njëra nga arsyet e dyshimeve të policisë së Kosovës, sidomos i njëjti ka shprehur qartë si çasje agresive ndaj medias, me çka edhe ka dhënë sinjale se i njëjti mund të jetë edhe i përfshirë këtë rast. Në një fjalë, veprimet e tij dhe vetë autorit që ka kryer vrasjen kanë qenë të tilla që dukshëm kanë rënë në shpirt të gjithëve për të kuptuar eventualisht apo për të orientuar dyshimet drejt një organizimi, një vrasje të organizuar.